Qëfari intereson më shumë njerëzve në botë për të pasur një jetë më të mirë dhe kush janë prioritetet e tyre? Kësa i pyti është përgjigjur një sondajë i Organizatos për Bashpunim dhe Zhvillim Ekonomik o ECD, bi 80.000 persona në të gjithë botën, përfshirë edhe vendin tonë. Shqiptarët bashkë me Ukrajina si dhe disa popuj të vendeve afrikane janë ndër të paktët që në kryet e listës së dëshirave kanë paranë. Ndërkoj që për shqiptarët ajo që ka më shumë rëndësi janë të ardhurat ekonomike, Pjesa me madhe e vendeve europiane, madhe edhe fqinjë në kriz Greqia, e kanë të orientuar interesin drejt shëndetit dhe kënajsive të jetës. Ky sondajë i publikuar nga Washington Post, si një reflektimi njerëzve ndaj situatës politiko-ekonomike, ndërsa prioritet për Kosovarët, të vetëmit në Europë, mbetet e ndesiguria, o e të do përdor për e vitit kaluar indeksin e ri interaktiv për një jetë më të mirë, duke u bazuar në 11 tregues të ndryshëm, që japi një përmbledhje të shkurtër të situatës në gjithë vend, ashtu si edhe një kontekst në dërkomtar, duke njësur nga ta ardhurat, kriza ekonomike, punësimi, banimi, komuniteti arsimi, ambienti, shëndetsia, kënajsia për jetën, siguria dhe buqësia.